Senti che invece reno, non sembra un tempo, io schisce in reno. E poi non dietro, c'è schimmi molto amore, brocchi mi tergo. Ta chi c'ha di, senti che invece reno, non sembra un tempo, io schisce in reno. E poi non dietro, c'è schimmi molto amore, brocchi mi tergo. Cred că mi-e tu fi, ne sărun că me luit me ti. Vont cam tăși, e nu cam hai gore, vete lupe, e lupe așa ceare. Bumerang, cred că mi-e tu fi, ne sărun că me luit me ti. Vont cam tăși, e nu cam hai gore, vete lupe, e lupe așa ceare. Falënderit. Bravo Lurek, falënderit. Lurek, ju bani zë shumë të mirë. Ne kemi pjesë të emisionit çdo ditë. Djemt na shtam shohin shembull Labi është zakonisht kruaja i madh, këngëtar i madh, Hnan Mirë këtë ditë. Po po duhet të thonë se ka po e dëgjoj ti këtu këngë të mia, un po ndiem çu kam qen 18 vjeçar, ku kam pas dëshimi e këndu dikujt këngët. Kështu që u bona më këtu këngë dikush mu, e Zoti o zgjat edhe jetën edhe zonën e boft kristal. Shumë. Kjo definitivisht Labi duhet me qenë ndjen shumë e mirë që marrën këtë pikë se tha dhe Liriku, po nuk është i vetmi, ka edhe shumë këngëtarë tjerë që këngët e tuja i kanë në repertuar edhe i këndojnë në çdo mbrëmje. Kemë edhe na kemi pas këngët e tjerë këngëtarë me respekt. Të kujt i ke pas më shpesh ti për shembull? Po zoni jam balancuar dëgjush me zonin e Ramadan Krasniqi, Dani. I kam këndu këtë këngët e tij, ja di gjitha këngët. Kam pas ndër edhe me taku edhe me me e këndu këngët. Po pak e kena pas një kesë kuptim të vogël. Se që ka ndodhe? Po ja pa ta këndu këngët për ati në Zvicër me një diskotekë. A i ka qenë praneshëm? Po, tani më bëndoj që unë i pak ka i kesh, unë nuk omë ditë shërra, po për të gjyshë dhe... Jo veç këngët të ti, po dhe të tjerve, knatësi jo mja ditë këngë. Tani pak më ka doks, ndoshta që... E tash nuk fëllni? Jo, mërë që shë fëllni, në kena duetin, në respekt për danin, nuk ka këngëtarë si Ramadan Krasiqi. Pik, këngëtarë si Ramadan Krasiqi që kënën, pik.